Në 24 orët e fundit janë kryer 502 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 108 raste pozitiv. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 52 raste në Tiranë, 12 në Kruj, 7 në Kukës, 6 në Fierë, 5 në Mirdit, 4 në Tropoj, nga 3 raste në Vlorë, Kamës, Përmet, nga 2 raste në Elbasan, Tepelen me Maliaj, dhe nga 1 rast në Kurbin, Korç, Lesh, Has, Pogradec, Prenjas dhe Berat. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 41 qytetar, duke e quar numrin e të shëruarve në 2830 që nga fillimi i epidemisë.